Muadh ibn Gjebeli, kur vjen të pejgamberi alayhi salatu wassalam dhe i thot ja Rasulullah, akhbirni, më trego mu disa punë, nëse unë i punoj, do të hi në xhenet edhe do të largohem nga xhenemi. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot, fale namazin, agjëron Ramazanin, jep zakatin, shkon hax. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot, apo don me tregu për dyert e mëshirës? Ky sahabi thot po. Pastaj pejgamberi alayhi salatu wasallam thot, a dëshiron për kokën e shtyllit të kësaj apo kulmin e saj të Islamit? Është namazi e kështu me radhë. Pastaj në fund thot, a don me tregu thelbin e gjithë kësaj çka e thash? Se është hadithi shumë i gatë. Thot që thelbi i kësaj muhabeti çka unë ti përmenda, e ky sahabi thot, po ja Rasulullah, më ka thënë cili është thelbi i kësaj muhabetit çka ti neve na duhet që ne ta punojmë që me hin xhenet. E pejgamberi alayhi salatu wassalam thot, emsik alejke lisan. Zotroje gjuhën tënde. E kapet gjuhën pejgamberi asaj me duart e veta dhe thot, zotroje, shiko, bëu zotri i gjuhës tënde. Se fjalën para se me hedh fjalën tënde, ti je zotri. Momentin që ti e hedh fjalën tënde del nga goja, atëherë moti nuk je zotri asë fjalë. E për këtë shkak pejgamberi alayhi salatu wasallam i thot Muadhit, zotroje gjuhën tënde, ki kujdes çka flet. E Muadh ibn Gjebeli thot, ja Rasulullah, a thu vallë Allahu ka më na pyet edhe për këtë gjuhën tonë? Çka kena me fol dunjë? E pejgamberi alayhi salatu wasallam thot, thekulet ka ummuke ya Muadh. Të ka marrë nona për strandi. Çaq naiv që pas kërkon, o Muadh, ditën e kiametit shumica e njerëzive do të hinë në xhehenem për shkak të gjuhës e të tyre të cilët ata kanë folë, thash e thënë. Njerëzit kanë mirë në xhehenem duke u zvarrit me fytyrat e tyre si pasojë i gjuhës së tyre. Për këtë shkak, xhamat e pranishëm, është një rregull në Islam. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyakul khayran aw yasmut. Kush i beson Allahut dhe ditës së gjykimit, le të folë fjalë të mira ose le të hesht. Padyshim se njeriu kur fol ose fol fjalë të mira që duhesh me e thon, ose ka me fol fjalë të këqija që duhesh me hesht, se ti ke më përgjigj ditën e kiametit. Allahu thot ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Çdo fjalë njeriu çka e hedh, i ka me laçet çka e regjistrojnë. Edhe ditën e kiametit kanë me thonë, o ti filan pse e thove?